një perle Europës. Këtë përshtypje kanë ndarë me drejtorin e Agjencisë Kombëtare të Turizmit Artit Çollaku, një grup turistësh nga vende të ndryshme të Europës. Sipas drejtorit Çollaku, këta vizitor nga vende të ndryshme janë shprehur se do të sillin grupe turistësh nga vende të tyre për ta vizituar Korçën dhe gjithë rajonin. Para disa ditësh unë vizitova Muzeun e Artit Mesjetar në Korçë së bashku me një grup turistësh që ishin nga Serbia, Kosova, Maqedonia, Malizi dhe Bosnia. Ishte një grup hotelierësh faktikisht, të cilët edhe agjencisht turistike, të cilët premtuan gjelën të matnitur në radhë parë pasi pan një teatr, një muze mjesetar, i cili për dijenit e tyre mendoi që nuk ekzistonte apo një kulturë e tillë ishte e panjohur më parë, por që u surprizuan shumë në mënyrë pozitive dhe premtuan që së shpejti do të vizitojnë gjithë krahinën me ikonografinë që kishte aty dhe të gjithë arredimin për katës që ishte bërë këtij muzeu. Ata, jo vetëm turistët që ishin bashkë me mua, por edhe ata të tjerët që do të vinë më pas, kanë do të ngelen me gojë hapur pasi është diçka me të vërtetë mrekullueshme që ia vlen për të vizituar, por që ia vlen edhe për të rikthyer më pas.